Dështimi i shtetit për balë mbrojtje së fëmive është pranuar edhe nga vetë deputetet e majorancës në mbledhjen aliancës së grave deputete. Më e ashpër ka qenë deputetja Mimi Kovelli, e cila ka thënë se sot mësuesit e kanë mendjen vetëm tek minifundje të luin buzët. Zysha tona sot e kanë mendjen për të bërë të tjera punë në zonja të ndërruare. Nuk të dikot i zysh të bësh ditarin të rditën të lyshe dhe flokë dhe sy dhe buzë dhe vetla dhe edhe thonje dhe funde, të mini funde dhe nuk ka mundësi. Zojusha tona kanë qenë të pamartuara pa fëmi dikur, sot nuk kuptohet fare kush bëhet zojush, pa le kush bëhet roje shkolle që nuk kuptohet dhe nuk kuptohet. Tani, do të marim të situatë në dorë, apo do bëjmë si kur plasim sa bukur, sa bukur, sa bukur. Një reagim mjaft kritik ka bërë edhe deputetja socialiste Vasilika Hysi, e cila theksoj se institucionet kanë dështuar. Për të identifikuar të gjitha viktimat e mundshme, ato që janë abuzuar dhe tani dhe ato që mund të riskohen. Dhe në këtë kuadër ne të bëjmë një nismë konkrete si deputete. Për ndryshe, ajde t'i lë mandatet e vazhdojmë karira tona aty ku mund të bëjmë më shumë dhe mund kemi zë më shumë. Por edhe pse situata e abuzimeve të fëmijëve në shkolla vijon të përkeqësohet, zëvendës ministret e thirrura për raportim janë mjaftuar vetëm me faktin se i kanë zbatuar protokollet që parashikon ligji.